Parlamenti Kosovës mblidhet nesër për të votuar mbi ndryshimet kushtetuese që do të mundsoni ngritjen e gjukatës e posaqme për krime lufte. Ngritja e gjukatës, e cila kanë zitur shumë reagime në Kosovë, mbështetet edhe nga diplomacia e Europë ndërsa kundërshtohet nga opozita, e cila sheja të si cënuese të sovranitetit të Kosovës. Nga Prishtina njofton, korespondent ty në Leonat Shehu. Të hënën, parlamenti i Kosovës do të votoj sërish për ndryshimet kushtetuse që kanë të bëjnë me formimin e gjukatës apo saqme që do të trajtoj pretendimet për krimi ljufte. Më 26 qërshor, parlamenti kështë dështuar të miratoj këto ndryshime. Kërë Ministri i Kosovës, si Isa Mustafa, tha të djelen se miratimi ndryshimeve kushtetuse është një hap me rëndësi të posaqme për Kosovën në procesin e përmbushës e detyrimeve kundrejt partnereve ndërkomtarë. Në prill të vitit të kaluar, Parlamenti i Kosovës me 89 vota për miratoi themelimin e gjykatës së posaçme. Ideja për themelimin e gjykatës pasoi hetime të pretendimeve të të dërguarit të Këshillit të Evropës Dik Marti për trafikim organesh në Kosovë, përkatësisht përfshirën disa prej ish-drejtuesve të ushtrisë rimtare të Kosovës në krimet e luftës. Hetimet kishin nxitur reagime dhe protesta në Kosovë ku pohohet se në këtë mënyrë po bëhet barazim me mizorit e forcave serbe gjatë luftës së viteve 1998-1999. Opozita po bën thirrje që të respektohet vendimi i deputetëve të parlamentit dhe të hiqet dorë nga themelimi i saj në formën si është ofruar aktualisht. Përfaqësuesit të opozitës thanë se në seancën e së hënës do të nxjerrin një propozim për miratimin e një rezolute për dënimin e krimeve të luftës në Kosovë gjatë viteve 1998-1999, për kaq gjenocidin që ka ushtruar Serbia në Kosovë dhe që e qeveria e Kosovës të vendosë si përparësi trajtimin e të gjitha krimeve të luftës pa dallim. Udhëhecit e opozitës thonë se nuk janë kundër një gjykate për krime ljufte, por kërkojnë që ajo të jetë gjithë përshirë se ndërsa theksojnë se rivotimi do të dëmtoj rëndë demokraci në vend. Zyrtarët për ndimor pohojnë se gjykata do të ndimoj heqin e reve të zezë ambi Kosovën. Ata thonë po ashtu se dështimi Kosovës për të ngritur gjykater mund të qoj qështje në këshilin e sigurimit të kombëve të bashkuara dhe kjo do të jetë e dëmshme për shtetin e ri. Vendimi për i votim pasoj diskutimet të gjata brenda koalicioni qeverisës përka brenda partiz demokratike, 13 deputet të cilës votuan kunder abstenuan apo nuk morën fare pjesë në seancën e 26 qëshordit, gjë që nëziti shtimin e trysnis ndërkomtare, në po sa qërish nda i kryetari të kësaj partije, ashim sa që përgjetjen e rrugove për votimin e sërishëm të ndryshimeve kushtetuese. Ky proces kërkon 2/3 të e votave në parlament, si dhe 2/3 të e votave të deputetëve të pakicave kombëtare për zërin e Amerikës.